Ano pe pelcei? Jo. Ditën e mirë. Ja. Draj LKV, nekses monat, mus farm nach Macedonien, Skopje. Por ti merre që to, Sali, merre që këtë, edhe kish kujdes, ha? A është në regull buka. Kërrejt, në regull është buka. E kemi vendos nanën me qu shtepi plëgjëve. Ti fort mire din që na dy jemi shuk, bi 20 vite. Edhe ata tre persona dojnë me na i prish njëve pazarin. Jo. Se tanë këto vite jetes me mu, edhe për interesat e tua personale dojnë me mlanë mu me shku jashtë shtetit. Për shëndetje. E keni zanat me po hajgarën me fukarat. Shërebe ke fukaraja? Fukara bere me halal, të sejni, në një mirë. Qështon të shku veç mas halal në të këmetën që dhe rejtë. Nanë. Jo, gjeli nanës. Loq, drita se vetë me mu. Nanë. Ma birim. Nanë. Ma birim. Nanë. Nanë. Nanë, të lutëm. Nanë. Nanë. Nanë, të lutëm. Nanë.